Kreteski në naj vishëm një uvë rëzumjeva në Deklarata e fortë e presidentit të Republikës Srpska, Milorad Dodik, në televizionin Sputnik në Beograd disa ditë më parë ka sjellë reagimin e kryeministrit Edi Rama. Gjatë intervistës, Dodik tha se jetojmë në një epokë kur pas disa vitesh apo dekadash do të duhet të krijohet një konfigurim i ri i botës dhe serbët nuk duhet të kapen në befasi. Por tani, duhet të themi se në këtë shekull duam një shtet të vetëm të përbërë nga Republika Srpska, Serbia, Kosova dhe nëse një vendim i tillë është demokratik, edhe Malizi. Sipas si ky do të jetë një shteti unifikuar dhe duhet të formohet me mjetet demokratike dhe me masa politike jo me luftë. Në një reagim në platformën X, kryeministri Edi Rama, edhe pse nuk e përmend me emër presidentin e Republikës Srpska, e quan deklaratën e tij të rrezikshme dhe nxitëse kundër Bosnjë-Hercegovinës, Kosovës dhe Malit të Zi. Më duhet të rrëfej, jam i befasuar nga mungesa e reagimit të deritanishëm nga partnerët tan të Bashkimit Evropian. Dhe sinqerisht shpresoj që kjo heshtje duhet të thyet sa më shpejt, shkruan Rama në platformën X. Më herët edhe presidenti Malit të Zi, Jakov Milatović, dënoi deklaratën e Dodik për krimin e një shteti serb. Është e qartë se ishte një deklaratë keqe dhe unë me të vërtetë dënoj, tha Milatović në përgjigje të pyetjes së një gazetari gjatë një konference për shtypje me presidentin e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen në Podgoricë.